Ju të dy që ngeni të dashuruar të martuar. Po mirë mbyllim. Jo, sepse çka ka po Silvinho, un fol çik për Silvinho, flasim çik për futbollin ora. Silvinho. Si ka marrëdhënie me Silvinho? Si të ftoi Silvinho? O, është një njerëz. Si derdi ftesa, domethënë për të grumbull. Por zot, është një njerëz që ndoshta nuk di harroj asnjëherë. Ndoshta nuk di harroj asnjëherë në botë. Është një njerëz shumë i mrekullueshëm. Çfarë njeriu është ai? Shumë i mrekullueshëm. Di si flet, çdo gjë. Çfarë marrëdhënie ka me lojtarët? Perfekt. Po. Mos e ishtë mos shto ma farë, le, prefekt, le, prefekt. Si. S'kam po një njeri që e ka bo grupin, e ka bo me staff, me gjithë ato që përnojnë në federat, e ka bo një. E ka frimin... E gjithë mos thotë jemi një. Po një këmëtare, le, është. Po mi, së mësë. Nuk mund t'ja të regësh emocionet që... Po pra, po e qik... Nuk mund t'ja të regësh emocionet që... Po pra, po për para ndesjes. Vetëm muzikë, le, e... Qa muzikë e normal, zbot fjallë lirë Shakirin. Ok. Po? Dhe këngë patriotike, vlej. Ok, gjithë, gjithë, gjithë. Para se të futesh në ndeshje. Para se të futesh në ndeshje. Kjo është rituali që bënë... Nxemje, bënë, normal, nxemje. Po, normal, nxemje, po, para se të futesh në ndeshje. Pa, në gjë muzikë, bënë nxemje atë gjithë bashkë. Që e thua vetës? A ka ndonjë fjallë që e thua vetës? A të kapin emocione, si e përjeton atë ndeshjen? Po, po. Vidi, themi këtë rekoza. Ej! Jemi me Jasir Hasanin! Ej, po të përshëndesin këtë. Ës i lidhur, vajza, ës i lidhur. Nuk po tallem.